Duke i uruar atij jetë të gjatë dhe Zoti ja shpërblet. Edhe një herë faleminderit për pjesëmarrjen tuaj dhe jap fjalën tani profesorit autorit të librit. Aktiviteti është menduar në këtë mënyrë. Fillimisht do të ketë një kolazh fotografishë që bën fjalë për familjen Meliqatin. Edi ka ndërthurur, ai ka dhënë një trashëgimi shumë të shmuar, shumë të vyrë, të zërit të ti kur ka kënduar, para shumë vjetër. Atër ka shkirë Edi bashkë me dokumentarit, dhe pasaj të kërëm në... Pra në iftojtë të shohim, kolazhin fotografi. Mësusi i dalluar dhe kleriku i devotshëm musliman Sami Meliqati, lindin lagjën Sallbek të Kavajës në vitin 1934 në një familje arsimdashse. Fotot që shihin në ekranin në shtëpitë e fisit Meliqati vendosur aty rreth vitit 1730-1750. Shtëpia Buz Rrugës është ajo ku lindi Samiu. Baba i tij Muhamedi pati 3 djem, Mustafaj, Idrizin, Samiu dhe vajzën Atije. Pasi mbaroi shkollën fillore në qytetin e lindjes, Samiu ndoqi mësimet në Medresen e Tiranës, të cilin e kreu në vitin shkollor 1954-1955. Shokët e tij të shkollës ishin në Kavaja, Tirana, Berati, Libra, Kruja e tjerë. Në medresen e Tiranës, ai mori një formim të shëndosh ideologjik. Sami Meliqati është regjistruar në arkivat e asaj shkolle si një nga medresisët më të mirë në këndimin e Kuranit. Zoti i kishte falur një zot mrekullueshëm. Shejtani u vazhdi, Bismillahirrahmanirrahim. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بهضبان والنجم والشجر يسجدان والسماء وَلَا تُكْسِرُوا الْمِيزَانَ وَلِأَرْضَ وَلَا لِلْأَنَامِ
بها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحزب العصب ذا الريان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Pasi mbaroi medresen, ndoqi dhe shkollën pedagogjike me korrespondencë, të cilën e përfundoi në vitin 1961. Që atëherë ai punoi në fshatin e thellë të Rispastrosës si mësues i shkollës fillore për 40 vjet. Asnjëherë nuk mungoi në punë, gjithmonë i sjellshëm e serioz, maksimalisht i ndershëm, i dashur me njerëzit, komunikues i ëmbël, i thjeshtë dhe gjithnjë i suksesshëm në punë. Në vitin 1989 doli në pension. Një vit më pas, në Kavaj nisën demonstratat kundër diktaturës, që nga të parët nismëtarë që kërkuan lejimin e ushtrimit të fesë islame. U zgjodh antari i këshillit dhe i kryesisë së myftinisë Kavaj. Zëri Bilbil i Sami Maliqatit u shtoi në shkallët e xhamisë Kubelie, besimtarët dhe të tjerë ndjenin lot. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما برزه لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان. Që shumë i gëzuar, që i kënaqur dhe me fëmijët që ishin rritur e kishin krijuar familjet e veta. Dhe atëherë, kur duhet jeton të dhe më, ndërroj i jetë këtë papritur nga smundja rënda i infarktit të miokardit. Nuk i kishë mbushur ende 57 vjetë, i paharruar qoftë mësues si kleriku, prindi dhe qytetari i Shëmbullor, Sami Maliqati. Pasi kordajji fotografik i si nga më mëjë të cilë vëtjesën tonë, të kurën Sami Maliqati, dëshiroj tani së të fjallë ndime me një falënderim dy nga shokët e Sami Maliqati, vedresis, shok të klasës së ti, të cilët të pavarësisht nga vapa, pavarësisht nga rruga, anjetë të ndryshme që kanë ardhur, nuk hezituan në spakt për gjithë së ftesë. E konsideruan këtë si një takim që bëhe përsëri me Sami Maliqati në shokët që në të rritë kështë rëbuar gjithë para të rëmë. Këta të shokë të Sami Maliqatit janë profesor Gjermaj Fava, shoklasi i Samiën, shkriptarë, ka botruar shumë libra, shkruan, edhe në mos ka bëjt asilë disa një profesor që të ndare, edhe zonë e kujtim si veje nga Berati, shumë banga i Samiën. Sot do të vinë edhe një tjetër, shok i klasën si Samiën, shok i medreses, nuk e tjene tjene të klasë, për tja ka njohë, Ismail Dizdari. Të shumë i gatshëm, të shumë i entuziazmum dhe i gëzum kur mori vesh për këtë aktivitet, shkrojnë me shumë mallë kujtimet e ti për Saminën, për më rëmë mund të zotë si ka plegur i glajzë edhe pa dhe pa më më gjithë këtës. Për këto dy miqë, Sami Maliqatit, të cilët kanë qenë
në të njëjtën klasë, kanë qenë në të njëjtin konvikt, kanë lënë dukën e njëjtës mend, kanë mësuar me të njëjtën pedagog, unë dëshiroj të falenderoj mjetorët. Kur u diskutua libri për Sami Malihatin, puna e parë ishte të gjenim cilat janë shokët e tij, që e kanë njohur. Sepse të shkruash një libër për Sami Malihatin, shumë njerëz edhe mund të habitesh në ndërtonin që çka ka bënë jo Sami. Sepse ne jemi mësuar gjatë gjithë kohës diktaturës që duhet bien kry detyrës për të kryer ato detyra të një të shtetit, që do quhet hero që thosh i libër. Po për ato njerëz të thjesht që punonin natë e ditë me sakrificën e më të mëdha, ato nuk kujtohen njëri. Dhe ky libër do t'i jepte shumë efekt edhe tek brezët që vinë, edhe do ta prezantonte figurën e Samiu si njëri i thjesht, duke e sjellë edhe në mes kujtimit të njerëzve. Dhe kur kontaktuam me dy shokët e Samiut, ju a them me shumë sinqeritet, që u ke pasuar shumë, por unë nuk e përshkruaj dot atë dëmin që ndjen, për mallimin që patën, për hetimin e emocioneve të tyre dhe jo vetëm që uruan sukses të këtë punë, por e vlerësuan atë si më të vërtet një monument që i ngrit njeriu thjesht. Një mësuesi pa lodhur që 40 vjet siç më thon di ndjeri që kur i thoi u ka shku Amerikanin në hënë, më ka shku të të herë panë Amerikanit, të logaritë të 20 vjetë nga 20 sa kilometrë në ditë. Këta e njëzit e tjeshka që ne të cilin dhe duhet të duhet. Tani, unë gjithë shka që kom patur është atë libër, nuk kam shkartem tjetër. Pak mund të kënë dhe të zuar, shumisë të talizohi, se të ta marrin libër. Dhe unë të dëshiroja që ti drejtova është profesor Gjemalit për para, ose kujtimit, si të dëshiroj për jush, që të flasët për shokën e tyre. Shërusit, shërbërësit. Gjitha falenderimet i takojnë Zotit botëve, paqja dhe bekimi Zotit qoftë mi në tërkurën ti, Muhammed në Reselam, mi familën ti, mi shokët e ti të nderuar, dhe mi gjitha ta që ndjekin rrugën e ti dheri ti të fundit. Të nderuar familjarë të Samiut. Të nderuar miqë të shamirës të Samiut. Jam interuar që marë pjesë në propovimin e librit kushtuar figurës së mësusit Sami Malihati. E përgëzoj autorit e librit, Rifat Hoxha, i cili nxjerr në pah vlerat e personalitetit të tij në përmbushjen e misionit fisnik si mësus dhe edukatorin brezit të ri. A ishte mësus me aftësi mësimdhënëse dhe edukative. Në orë mësimit a i shprehte njërit larta pedagogike, psikologike, shkencore e metodike. Samiu ju përkushtua punës me zelë dhe dashuri për nëzënësit në proces mësimore jashti. Me studime dhe një individual, a i ka arritur suksese si mësus dhe edukator i brezëri. Unë do të ndalem dhe të kujtoj disa mbresa si shok klase në shkollë. Të kujtosh jetën e rinis shkollore pas 65 vitesh të kryon emocionet papërshkruara. Ishte jetën më e bukur, më e pastër, më e qindër e sinqerë për vetë faktin se kanëm fatit të shkollojemi në medresen e Tiranës që i përmëvonte këto lera. Në këtë shkollë kam filluar mësimin që në klasë 5. Dhe vazhdim të shkollës mesër dhe jitë 50-51 erdhe në zënë së i nga refet. Unë duhet përmend të disa nga kavaja
që Sami Maliqati, dhe vëllezër Gani dhe Ismail Misiri, Tasim Pushi, Hysen Dedja tjerë. Të rinjtë me njëherë fillon të ambientohet një sistem caktuar rregullar, të njëhet me programin shkencor, që për fakt kishë batet shkollës pedagogike, si në me lëndët fetarë. Kërkesa që shtrohej, ishte që nëzënsit të promovoheshin me formimin dhe botëkuptimin fetar islam në besimin tek një Zotë. Me këtë, filloj dhe formimi i korektivit të shëndosh në klasën tonë dhe gradualisht u përshtatën me disiplinë e shkollës që në motën e saj kishte aftësinë për të dalluar të drejtën nga pa drejta, të vërtetën nga gënjeshtrat e tjerë. Duke vepruar në korektiv, në kontakt me njëri tjetrin, në lidhin interesat përbashkëta, mbas ky ishte motivi që na kishte bashkuar në Medreseja Tiranës. Këtu lindën marrëdhënie të reja miqësore që ishin burim i zhvillimit të mëtejshëm gjatë 4 viteve të shkollës mesme. Tu duhet të veçoj shokun tim, Sami Maliqati, i cili la gjurmë të thella në memorien e çdo shoku në klasë e në tërsi me pikpamjet e tij, interesat dhe sjellën e tij në mësim dhe jashtë procesit mësimor. Gjatë viteve nga e para në të katërtën, nga Sami u vënë re ndryshime thelbësore në marrëdhënie me shokët. Ai dallohej për gjallëri, i ndjeshëm, i dashur, optimist dhe aktiv në programet që organizonte shkolla. Këto ai i fitoi falë kushteve që i ofroi shkolla jonë. Medreseja vetme në Shqipëri në këtë periudhë. Te Samiu u reflektuan një uritë e fituar të shkollimit, duke në sjellin e shokët si pas nocione morale islame, me një edukatë të shëndosh, që i sëllë ato në Shqipëri praktik në ti. Te ajë spikatë në disa cilësi të karakterit, si edukimi i shëndosh i dërëgjik, mendor e moral, dhe asit për të shprehur në mësim dhe jashtë mësimit me forcën dhe bullet në ti. Samiu prirë gjithmonë që të nëzirën duke ato cilësi që lidhëshin me qëndrimin ndaj detyra mësimore, ndjenjën e detyrës dhe të përgjegjësis për të zbatuar të gjitha disiplinat mësimore me dignitet të lartë. Por, ai dallohej edhe për cilësit të cilët kishin të bënin i të kërkesat të mëdha ndaj vetes, që mobilizonte për të bërë një punë të këmbgulse në arritjen e synimeve të tij për të ardhmen. Ai ishte modest në sjellje e veprime, dhe ndjenë në vetën si pjesë e ngushtë e kolektivit të klasës. Nuk e pasha si herë të mburej për atë të mirë që bënde, vishe i bukur, pastër, pa u krenuar, dhe njësi edhe komunikimin të dashamirës e shumë tërheqës. Kjo i jep një ati besim në vetë vete, një ndjenjë që bënde të respektoni dhe shokët. Mas ka i vitesh shkëputje, duke rikujtuar Samion në mes në shokët të klasës, që u diplomonuam në vitë 54, se cilin nga ne mori rrënë në ti tjetës. Duhet të rrëtheksoj edhe njëherë, se qëfar ishte për me Medreseja Tiranës. Aty morën bazën dhe strukturës e karakterit, me cilësit më të darta pozitive të formimit të personalitetit tonë, me përkësynimet qarta për jetën, me i botë kuptim të shëndosh shkencore fetare, me bindit të shëndoshën në besimin të egzotit të cilët për taktun të qëndrimin, sjedin, veprimin tonë në jetë në përbishme. Shumica e shokëve të klasës vazhdo në të studimet për arsim dhe kontribuon si adaktor edukator të brezit të ri. Në mes tyre, ishte dhe Samiu, i cili sot nuk ndodhët mesin tonë. Ka kaqëtor në botë në amëshorë. I lutëm Zotit që shpirti i ti të prejtë në paqë e qëtësi. Zotit e më shiroftë. Amen. Faleminderit Zotit Gjemajtë. Për të kujtimi që sotë për shokën të ujtë të medreses, të klasës, dhe fjallin një alëmës atë kujtimi. Të më falim për këtër Gjemali, po unë të ngrijim në kemë. Në ngrijim në kemë, për të nderuar të gjithë juve, që i pranishëm, por në te përse haqë, vetë Samiun tonë të dashur dhe të paharruar. Tua në përësisht të përgjëzoj që në fillim tërë familjen, po dhe të nërishë të dy djemët Ilirin dhe Gedin, si dhe profesorin e nderuar, profesori Fatin, të ka patu shok, kolegë, në shkësit në njënë, për një moshë më të kjekur akoma,
dhe që kanë kontribuar për të mbajtur në thonjza gjallë emrin dhe figurën e kryetarit të familjes, të një familje të nderuar, për edhe shokun tonë që për ne a jeton. Jeton shpirtrisht, nuk mund të harrojmë, se kemi kaluar ashtu si sta dhe profesor Gjemali, një nga periudhat më të bukura të jetës, si që është mosha e rinisë. Sa milion unë e kam njojtër që kur isha 14 vjeqë. Sa po kësha më në klasë në 7, në 7 klasë e të në e në shkolla. Dhe rrëhet parë më eksperimentua dhe u zbatua në atë ditë, në 55-ën, që ishë periudhë kohore e në 36-ën, që më të para prandoheshin zemës baroni fillore, vini me dresetë, bërë në shkollë e shtabeqarë atje edhe shkollë e mesme. Kurse atë vitë që shumë kohën 51-shit, u pranua në zemë, që ishin barru në shkollë në 7 vjeqare, edhe bini direkt në drëse. Tu ishte një kontradikt e vogël, ju e në të toni, unë isha një nga ta që vajta mas i kësha në 37. Mirë po, me neve të rinjë që vajtën, nuk mund të formohesh numri i duhur për të ngritër një klasë. Shtu që, shtu u organizua. Klasa e parë e shkollës së mesme, si që ishte profesor Gjermali dhe shumë të tjerë, bashkë me neve që erdhëm të rinë, që ishim fillestarë, u formoj një klasë. Ashtu ishte disniveli kryesisht në vendet fetare. Po edhe drejtoria e kishe zgjedhur shumë mirë, dhe unë po e tregoj këtë rast për të nxjerrë sebebin e një mjësime në Samium që në ditë të para të këllat me ndërse. Drejtoria e shkollës i kështë marrë masat e gjitha që ne të rinjë që vinim zero johurim bifenë edhe biletet fetare që zhvillohëshin në gjuhën arabe, ne ishim fillestarë. Si mund të behe, si mund të zgjidhës këmë dherqë. Atëre, u krijon ato grupet e quajtura patronazhit që mësusë bënin unë mësim me program të avancuar dhe të veçant me në të rritë. Po një kosisht u aktivizuan edhe në zënësit që ishin para ardhës të dheqë, që i gjetëm aty. Dhe unë, për të mos e zgjatur, zgjodha Samiun, edhe Samiun dhe zgjodhi mua. Për lidhje personale, që a ishti shumë një avancuar që ishte ndër nëzënësit që u i pjendën, me tërse që ishte në shtatë vjeqare atje, u lidhë bashkë me ta edhe kuronim në të fatë. Kështu që unë isha me fatë. Edhe nga ana mësimore, sepse ishte mësusi i imi parë, në thonjza, përveç mësusve të efektiv të shkollës, mua sa miu më kam suar e nif ben, si shuet ose ABC-en e arabishtes. ABC-en e besimit islam. ABC-en, dhe më thënë një urit fillestare, mbi formimin moral të një medresisti. Edhe themi që në kemi qenë me fatë që kemi bëmbaruar, mësuam në medrese edhe e kërëm medrese. Ne kemi qenë me fatë se gjithë ma kemi një ambjent shumë të kërëshëm, shumë të gatshëm për të nëndimuar me mishë me shpirë. Jo vetëm në sferën e mësuse, po edhe të shokën. Pra ndaj Samiu, Rahmetullahi Alehi, ka vlerë të veçante për mua si kujtim. E kam patur shoklasë, dhe ju të gjithë mund të përfytëroni se si mund të qëndrosh shok banke, edhe të komunikosh për gjithë shka, jo vetë më para mësimore, po edukative, morale, njërzore, familjare, shokërore, apo jo, me një shok banke. Dhe unë e kam patur të fatë të mafë. E kisha edhe shok klasë, edhe shok banke, edhe shok jetë për 4 vjetë rrishtë. Fitova shumë prej ti, u a them me sinceritet, me qikërsi në një mëslimani, që unë, nga Samiu, fitova shumë.
Dhe ato mësime që kam marrë nga ai, qoftë me të shprehur, apo qoftë vetëm me veprimet që bënte ai, me formimin e tij moral, si nxënës, si mësues për mua, më thonjza, si familjar, si musliman në tërësi. Edhe do ta nis me kjo e fundi si musliman në tërësi. Ishte një nga kryesorët që e mbaj mend fund që ishte i badetli. Ata që janë më të moshuar, e kuptojnë më mirë shprehje i badetli, do më thënë, zbatus, i përpiktën dhe intergjeshëm i rriteve fetare. Nuk ne gjishon të kur. Kishe edhe disa avantajet të tjera, po mua nuk më rrjet pa përmendur talentin e ti. A i ishte një krijes, që që mu të them, prapë në thonjza, angjëllore. Unë, po dhe shokët e tjera, apo jo i dashur gjëmar, kishim shmësonim nga tërësia, nga kompleksiteti i vlerave njerëzore të samimit. A të kuptoja, shë reflekton të edhe i trashëgimia familjare e familjes mbrave dhe të dhigjuar në të Shqiprin, familjes Maliqati. Samiu me të drejtë është quajtur këtu nga autori, profesori i nderuar i fat, ka thënë Sami Maliqati, Bilbili i Kuranit. Edhe shumë prej jush mund ta kenë njohur nga afër dhe kanë dëgjuar se si digjeronte ai për fenë islame, edhe se si deklamonte ai, edhe se si këndonte ai. Ze Bilbili Kuranit i jepte hakun atua po e të gjonje nga ndo një Arab që e kishe gjuhun e ti, ashtu si që e digjuhet në dyru, po njëve në base, ja kuptojme shumë vlera, edhe nga ana fonetike, se Arabisht janë, me Shqipe nuk janë të një gjinje të një grup gjusor. Ka të tjerë tingu i edhe në të shprehu nga ana fonetike, që është e vështirë, për njëve ishte vështirë, po Samiu i jepte hakë, apo jo profesor. Një inteligent, një të voskët, është një shkron një tingull në arabisht, këja, që ajo kur nuk pasohet nga zanore më pas, arabët e shqiptojnë atë që ne e piglot, pa darë në gojë, zeri. Edhe duhet shqiptuar, si pas arabishtet, fonetike, aslijen, dhe të në originale, ajo këja duhet tingulloj kë, e fortë. Si kur gëtë diqka atje. Ha! Ha! Ishte e vështirë për neve shqiptarë këtë i. Ama Samiu imiton të plotësisht profesorin e nderuar Hafiz Mustafa Dorasi. Ishte Hafiz Kurrat, edhe e dinte, edhe ju të apyësje, e dinte shumë mirë për në qëllarin. Edhe Samiu këtë kënë e dzirte asua që ishte Arab me të tjerë të kështirë. Po edhe e kishim kënaqësit atë dëgjonim kur e shqipton të Samiu i në. Kam shumë kuptime për të. Por edhe diçka tjetër, gjithmonë ndomshoj të ka jo periudhë që jetova me Samin, që mësova prej tijë, dhe që avundam në ditën e fundit. Kur kishim orën e mësimit Kuranit, besoj se nuk mërziteni. Se këto njera juve nuk i keni dëgjuar ndo njerë, sepse nuk i keni jetuar në atë moshë. Kur kishim mësimin e Kuranit, që thash profesori ishte profesor Hafiz Kurra, na merte edhe neve këndonim Kuran gjise cilve. Kjo ishte metoda, stili i punës i mësusit për të nadëgjuar se si ledzonim Kuran. Qoftë për nga që qoftë në të ledzuar. Kur vinte radha e Samiut, profesori e ka përcente. Nuk thoshte vazhdo të Sami, po i thoshte ati tjetër që ishte u bankët. E kështu me radha. Aty kur ora e mësimi vinte 5-7 minuta të fundit, Samiu do të demonstrojnë që i ka shtu se e kam të fresën të kujtes, Hafiz Mustafaj ka qenë tërë vogël, po një mëmendje të ndritur, të madhe, i drejtoj e Samiu, i thëtë, ashtu tiranqe, si që kishin dialektin e ta. Hajde Somi, me o, me shqiptonë, hajde Somi, veri vullën ti.
edhe e linde qëllimisht të fundin, sepse ashtu si sot edhe populli që ëmbëlsira dihet për fund. Në klasë nuk pipëtit e zë njeriu, as frymarrja nuk ndihesh. Vetëm sa ju kur këndonte, të gjitha fytyrat tona kishin marrë një ndjenjë kënaqësie, shlodhje, po një farë krenarie se Samiu ishte pjesë e klasës sonë, ishte pjesë e gjithë e cilit vrene. Embërsira e klasës, për anën fizike, nuk po them anë për portretin fizik, se jo e ka një jetër shumë mirë, unë baj mend vetëm atë periudhë që jetuam bashkëve. Ishte lidhur miqësisht me atë rrobaqepsin e shkollës, edhe ishte estetik që nga koka e gjerë dhe këmbë, ishte në rakti për çdo gjë të bukur. Ishte veti bukur edhe e donte të bukurën. Nuk më harrojen, do më falni për ca intimitetet, për ca gjëra të vogla, po të gjitha ato të voglat, be një gjë të madhe plotësojnë diçka. Ka patër flokë të bukur shumë, i krinte me kujtes, i hithte nga e majta në të djathë, me onde të mëdha, që jashtonin bukurin asaj fytyre fisnike e, fytyre së Samiut. I rregull, i pastër, estetik, i kujdesshëm për çdo gjë. I kujdesshëm dhe shumë elegant ishte në të folur, në komunikim. Unë nuk mbaj mend, ashtu edhe profesori, nuk mbani mend që ai të dinte, të mbante, të ngrite zerin, të bërtiste, siç ishin adoleshentët të rinjt. Nuk mbaj mend të ngritesh me një shok gjatë 4 vjetë që ke bashkëve aty. Nuk mbaj mend me një njeri të kishte prishur goj i dashur, dashamirës, i thjesht, i ngrohtë, i gatshëm për të ndihmuar të gjithë. S'bete dallime pse ky është nga Kavaja, ky është nga Berati, është Lart, ky është Tos, ky është Gjep, absolutisht. Ai konsideronte të gjithë bashkëngjësit jo thjesht si shok klase, po si vëllezër, që ndjenin detyrime në njëri tjetrit. Me atë zënë e bukur na kënaqte një herë kur kishte një kohë të lirë, i thoshim neve, Sami, ashtu vërtet, Kurani ti i jep hakën. Këndonte shumë bukur ilahi, këngë fetare. Edhe vit për vit atje, si që dini edhe ka qenë edhe, të tradita edhe ande nga neve, që në hënën e Mevludi Sherifit, do më thënë të hënën e lidhjes e profetit Muhammed a.s. organizoheshin Mevlude, kërësisht në përgjamit kërësore të Tiranës, por ishe një tradit e bukur edhe e atyri që kishtë nalu di brande, që kishtë nalu në Tiranë ishe instaluar aty, edhe familjet autoktone të Tiranëse që benin her pasere Mevludi Sherifit. Edhe ata merënin edhe hoxhadar për të kënduar me Mevludi Sherifit se tes Kurani ose ilahi. Samiut i vinte ftesa nga familja me emër. Mos harroni Sami Malikjati. Ishte lezeti dhe bukuria e pamjes fizike, e shpirtit të ti, nga medja ti e ndritur, ajo nga qetësia e shtetëm e admirushme e Samiut. Edhe mbase nuk duaj që t'ju të zjasën që t'ju dërti, sepse të gjithë keni ojë të punë, po flasë vetëm për atë kohë. Dhe duhet të mbyllë vetëm me ditën e fundit, që në me porë sa ishim diplomuar, ishe dita e fundit e vitit shkollorë. Zakonisht në zënësit e Shqipëris mesme, Tiranë, Durësit e Edeni në Basanë e Koqë ashtu, i këni me tren, atë di që mbaron të mësimi, në fillu në pushimet e verës, për shumë, atë di të mbaron i mësimet, gati valigjën, fërmën dhe treni e mbalin. Kurse ne që ishim maturanta ati vitin në 55-ën, asë njerë nuk u largua. Ndhe të maturëtër ditën, që shmalëshim, edhe gjatë natës pëthoj se nuk fjetën pik gjumi. Kishim një merak. Dhe kjo ishte një pyetje që gjithë e cilit pa e shprehur, e kishte këtu, e kishte këtu. E thoshte, ne po ndajemi. Disa ndajten 7 vjetë, 3 vjetë e 7 vjeqares edhe 4 të mesmes. Ne të tjertë, ndajten 4 vjetë aty, valë, në të ardhme. A do të në qëlloj edhe një herë.
rasti që të ki. Falim për emocionet, po këto I kam të freskëta sikur po përjetoj ditën e fundit që unë dam. Të nesme në mëngjes, do shpërndaheshim, ishim letër të gjithë për para, godinës, kuflinim dhe hanim, të konflikti që I thoshim dhe. Atje, së në benin kemë të iknim. Ishim 20 maturant, të gjithë aty. Dhe të gjithë të përljotur. Edhe kjo pyetje na brende për brenda, ne që benim jetë së bashku atje, hanim, pinim, flinim, mësonim, këndonim, gëzoheshim, mërziteshim, natyrisht, mosha I ka të gjitha, valë, a do të takohemi edhe një herë të shmadhe një herë? Kjo ishe pyetja. Ndërko, më shumë ne flisnim me qëtësin ton, me sytë tanë, se sa me fjallë. Ndërko, drejtori, I ati viti, Sherif Putra, Rahmetullahi Alej, se ka ndëruar jetë, sigurisht, Në pa të grumulluar atje, të heshtur të gjithë, në uafruar, dhe në pyetje, e kam si të filmuar, e të ingjizuar, atë copë kohë që në dedikoj neve, drejtori shkollës. Erë, ju shikoj, tha të mërzitu. Pse? As njerës kishte, goj, të jebë të përgjigja, se pse? Pyetja ishe e thjesht, ama përgjigja të ishe shumë e gjerë. Edhe në një herë, si sot populli, më shumë fletë heshtja, se sa fjallë, apo jo, profesor? Dhe, po e tregoj këtë ndodhi se I pse ishte edhe e fundit, po duhet të nxjerë prapë Samiun tonë të paharruar. Nga të gjithë neve që ishim, po të se me metë, u hotë Samiu, po me një zekje I dridhe, fjallet I shqipton të nga dalë dhe të shkëputura dhe me sytë përblotur. Zotit drejtorit, ju keni drejtje nga pyesni që pse jeni në të gjendje shpirtërore. Po dhe neve kemi një të drejtë. Të vjetë sa mjë ishën të rata që e gjetë në vetë, që 7 vjetë. Pra dhe thana brena I meraku, që valë, atë takojme në njerë tjetër, që ati filloj jeta dhe po thuj se mori formë për ne. Dhe drejtori me të thjeshtësin e ti nga thaneve, Shqipëria thajnë që kësi me të qeshu. Shqipëria nuk është aqe mame, thë. Eshte vogël, thë. Dhe besoj, thë, se komunikimi juaj do të jetë një loj, thë. Ju të keni mundësi të takojnë me njerë I tjetën, të flisni, të shkëndë një letra, se atërë një jetë të komunikimi që ja pashti nuk egzistonin dhe smereshin me mendë. Edhe kjo ka qenë qasti, momenti, skena e fundit që neve kaluam, përjetuam ditën e fundit të medreses. Por, themi gjithmonë, jo vetëm, po jam e sigur të gjithë nxënësit e medreses që kanë dalë nga ato banga, dhe gjithë thonë, edhe unë për vetën time, themi, lavdit madhit Zotë në ratë parë, se ati I duhet t'ja dedikojmë të gjitha gjendjet, sukseset, mirësit, knaqësit, buzqeshjet, Zotit Gjelishano. Kur themi edhe këte? Lavdit madhit Zotë, por edhe rahmet të kenë ata prindë tanë, prindë tanë, që ishi përthveqe në këtë moshë, që se në gjitha qytetet kishte shkollat të mesme, përthveqe. Nuk zgjodhe shkollat e tjera të mesme me program laike, O në qonë me drese, unë për fatë të mirë, kam patur edhe vlanë tjetër mbi mua, që ka pas qenë me drese. Edhe unë ishja tjetëri I dyti që vajta atje. Jam I knaqur, jam I lumtur dhe them që këtë jetë ja dedikoj të madhit Zotë Gjelishanu, po dhe prindet që janë për sebeb që më qonë atje në me drese. Pësus kam qenë edhe unë të rjetën. Edhe unë ashtu si kur tha, ashtu si dhe Samiu, Parva me dresen, shumica e mësuzve, shumica e nëzazve me dresen, vazhduan shkollat lartë. Dhe në përgjithësi, dhe kjo nuk isha rësësi, të gjithë po thuaj se, zgjodhën profesionin e bukur të mësuzis. Se profesionin e mësuzis dhe profesionin I predikusit të fesë islame, imamit, mezin, hoxhës në përgjithësi,
janë dy profesione shpirtërore që kanë shtëmbarin nga njëra tjetër. Kështu që edhe në vendresistët përgjësisht vazhduam ashtu atë rrugë që zgjodhëm edhe sani. Po nuk dua të zgjatem shumë se kam shumë këtu në kokë edhe shikyrë them se figurat e mëdha lënë mbresa për kujtime edhe për një kohë të gjatë. Unë edhe njëherë dua të përgëzoj familjen, se pas ka lënë fëmijë të hajrit, si vajzat edhe të dy djemtë, dua të përgëzoj edhe të falenderoj edhe profesorin, profesori Fatin, që bëri të mundë që na dha neve krahas librave të tjera që kemi në përshtatira të bibliotekës, edhe një libër të kushtuar. Ky është libri i dytë që marrë nga profesori Fatin. Libri i parë që më bëri shumë përshtypje dhe që mund të them me gjuhën e popullit e përpiva, jo e lexova, po e përpiva, ishte Historia e Islamit në Kavaj. Kjo është një vepër monumentale për mua, sepse i bën një jehon, një periudhe të gjatë, që nga fillimi për para se sa vinin turqit në Shqipëri, se si kështë penetruar, si kështë e hyrë feja islame në ndërgjegjen, besimin dhe shpirtin e njerëzve. E të vazhdimësi, pasë gjitha ato periudhat i keni jetuar vetë juve. Kjo është i punë kolosale dhe unë prapë duhet të falenderoj profesor Rifatin, po edhe familjen që në kam gjithur për sot në dhe, edhe shpresoj që insha Allah, familja të përjetoj uratat e ati babaj të nderuar, si që ishte shoku yn i dashur dhe i pahaluar Sami Malikjati, si dhe kontributin e zonjës e Samiut, vajzën e zotëristikin i këtë. Po vjen mirë që djemët e vajzat pas kanë esur në rrugë të mbarë, mësliman të regullë, të kujdeshëm, të përpikëtë dhe që kanë esur në gjumët e prindrëve. Në faleminderit në gjumët. Zotë i ofë të gjithë dhe juve me mirësi, edhe i kam të në ato pesia që kam shkërë të këtu, i lutemi të madhit Zotë, për të gjitha ta që kemi njojtë dhe sidomos që kemi fituar prej tyre, dërta, edhe për Samiun, që insha Allah, Zotit, gjithë kontributin e ti, i badetën që ka dhe, besimin, sielet e ti, moralet të përkryera, insha Allah, Zotit, i shkërden me gjenetin Firdevs, përjetësisht, dhe insha Allah, na i bëndë raske kismetë dhe neve, që të takojmi në gjenet, bashkë me Samiun. Amen. Profesor, faleminderit për fjalën emocionuese. Dhe kujtimet e juaja, aspektet e veçanta të jetës moshës së rinisë në medrese, me të vërtetë emocionoj. Por, ju e kemi njohur në atë periudhë, ne tjerë e kemi njohur në periudha të tjera, kemi punuar me të, kush dëshiron të thotë dy fjalë? E jubi. Nga parë dhe falenderoj fëmijët e Samiut, dy qurat dhe dy vajzat, profesor Fatin, për këtë libër që e presim me padurim të lexojmë dhe të hedhim në dorën tonë. Samiu marr pjesë në trashëgiminë fetare që ka fisi jonë. Ka qenë me të vërtet një fetar i përkryr, një fetar i ndershëm, një prit dhe një bashkër i shkëshyrë. Samiu qenë njëri i sakrificës. Unë mëram përbisetohem me një bindet dhe Samiu ka shku gati 20 kusur vjetë në fshatës. Dë fishi. A i bani një lori, ta këgjaxe, ta gjyshe, ta pasë shetit, ta bëhë, ta 5 herë, e vatorë. Samiu Kras, të në thamë një këngëtari të Kuranit, të Mevlidit, kërë ndëgjoje rëgjedhësha, kujtoj vetë vetën gjitha në dhavë.
Tashi do të falenderoj dhe çik çunat edhe vajzat. Kujtojmë dhe shoqen e Samiu, një gru e shkëllqyër e fisitor, që të shijet të zbashku në varët atje, varë i bukur, i pasër, i gjithmoni freskët. Samiu për, e përmeni dhe një nga shokut ta qenë dhe futbolisi mirë. Dhe lagjën tonë ishte futbolisi me mirë. Edhe i shpetë dhe i shka. Të shijet në e mësullës, edhe e tjene falenderoj dhe më thonjë. Pjesë masi për këtë eveniment më rëndësi. Falenderoj. Falenderoj ju. Edhe një rëmë. Po. Kushtë të shërën? Femër. Po. Vaj Cecima. Vaj Cecima. Maleli. Maleliu. I Malijadve. Maleliu i Karitve. Maleliu i Korbeve. Maleliu edhe i plot tjerëve aty në të kajtë. Ata e Karitve. E kuqe e tjerë. E të vejgjë. Sigurisht moshë ma ju ugrë se së mjë. Po i shikoshin këta, ishin më të rritës se sa ne, Sulem, Jubi, Samiu, Karit, Bledet, Karigje, Futbolist. Në përqenë dhe gjithë vegjën, të shikoshin këta, sa bugër lujnë, ato topët të thjesë të tërë, e prendeske, e kushe disë, se qërë sa joshën e gjithë. Po, më kujto aty, kërë, Samiu, një njeri te prishka, edhe eci në kishte të shpejt, eci në kishte shumë të shkathët, edhe mështrimi, pokën që këthem se të ta majtës djathës, mështrimi, kishte shumë të shkathët, shumë të zgjuhët. Të shi, të pjesën që të gjuhë, me shumë nostalgji dhe me kureshtje, e një gjuhë dhe në punë po të themi në ta momente tjera. Në Samiu, do në se një diferencë për e rrëth edhe të vjetësh me parë. Ka nge në kujtesë, vetëm dita e fundit e jetës ti, në para fundit. A ti du ka pi kafën në Samiu, ke klubi Besa, ke klubi Peza, në kam të dy, tuk e bëmë më betë, kishe dalë pensionin, edhe po flisim përveç elokuencës që kishe Samiu edhe një të formë të shpejt, a i kishte edhe mreda humorin në ti, kishte mjaft humor në bisejt dhe si. Sigurisht që si madhe litë vjetë që ishën qytetarë, kishe më dhe lidhe e tona tjera, po më mund të them kaqë, më të rënditi, më të vërtet, i ke ati e para poshme. Një ditë para, kemi qenë, këpi kafe, te pesa në këmë bile këtë banak, edhe po fisim jatë e gjithë. Më të rënditi, aja i këtë ti ka shpa që shpejtë. Edhe më të rëgë të më kaqë, që për kavajë, Samiu, ka qenë dhe mbetët me gjenë, sepse mjaftë, piseta, rëtulloshin, edhe në formë në umori, po edhe tjera, që nuk ju nda kur mësusisë të fshatë. Edhe kur i kanë thonë që të vijë një qytetë, nuk ka pra në kurë në kurë. Se atje kishte gjysmën e jetës tim, o shumë se gjysmën e jetës tim, ata njerët, në atë e kërëri prej mësusi, jo vetë prej mësusi, pa dhe prej familjarit të devotshëm, e gjithë familjarit të të fshatë, e ishte tjetë, shumë gushtë në ta, edhe nuk do të të lërgojë, kurë në kurë të prej një. Pra ne tem që të dhe jetë, familja, me respekt, gjithë qytetarët e kavallit, gjithë në shokë, i miqë, njerës e këmi njërë, do të kujtojnë me respekt, pra nda i temë të mbetët për kavallit i gjenës. Më rëvulloj e të kutë, më sute më në gojës, i përdoj të defektë. Shiu bimë, dhe këtë prinsi kushoj shiu, e një jove të që erë, do të punë, kur e kam punë,
për ne punë të njësë të dhe përshqy. Sepse, të kur njësë përshqy, atje e prisë në zansit e vetë, një nga ta është dhe dhe që një kemi i tuk, që me sigurit dhe nga të dhe të fjarë, për mësu si vetë. Ka në një shbjerë. Mëna deshte, ka njëmë se se dhe mësu se fatik që për një libër për mësu se njëmë, a fatik se kam emocione, dhe të rritohëm para njëmë se, se kur kam për para mësusin tim. Që duhet të një janë shumë, në fatik se janë tjetër. Ma mërë të nga Goja, në Farni, edhe bashkë në stacioni ku i qëndrove edhe bashkë në Ilirin. Edhe nuk në ngopë shanë se parë unë isha në kratë të djatë, në vendin e shoferit, më ngrinë sytë këte i Gjemarë, po shikoj një Ilirin, e të shore me duke, të shumë sikur po shikoj në këtë profilin të në të kështë shikoj dhe drejtë, unë shikoj një në te, të shumë profili ju të shumë është original me babin, me Samion. Edhe vërtet kështu, unë besoj se ai i janë shumë. Sa herë që shkoj në tregu, drejtohem, edhe shikoj si kur kam mësus e ti të rrëma. Pikërish kështu, më falë. Ka qenë një mësus që rralë në një shumë ka vaj, po në të gjithë Shqipërinë. Ishim 23 në zonë në klasë, pa klasë e kolektive. Kur futësh klasë, nuk të gjohë është një zonë. Po mos të dinim, sa i rrëti ishte po aqë vejtashme. Po mos të dinim, në vitët e hodës dhe në krahët, në rrëtën, keqen babi, në prathonë asë një herë, keqen mësusë, të thotë, keqen babi. Në mësushë, s'ka kane, lera penë, në penë shku në. Në kam mësuar, nuk di si penë, kur hapë, të të vjeqarë e të mësu drejtore e dhe profesorë Fati, të gjithë ne ishë në zëmëzit e mësusë Samilut, të gjithë shkum shkullë të mesme. Dhe jam shumë mirë njohës që lutë i babin tim bashkë në mësus Rifatin që atë të do të gjithë në mësus. Edhe jam mësus vetëm prej mësus Samiut në mësus Rifatit. Po të futësh në klasë, s'kishtë të burë që di vitë të derës, dhe ti ishte kush do. Nga fshatë jasërin në vitë. Vjen një herë në fshatë bënjë mbredhje dashnorë mamaqi. Edhe i thotë, ku e keni mësusin? I thonë në të fshatara. Shkonë në kamaj, thotë e tjetë ashtim. Si vjen, thotë, arrinë orën, thotë, të jetë mësimin, do të shikoj, shtonë, të shtatë e njësëm. Kur ka Kodrë Bajam i thonë, nëse Zëri Fatja më ditë, ishte Kodrë, a i doli atje, atë e cilë e ti karakteristike, pak krahën e majtë dhe mbatë të përkullur, qadrën po të vitën të tori se hitën nga krahu këtu, me të hecin e shpejt, pes edhe më të jepër, njerës edhe i përshëndesë të mirë. Mjesë një herë thotë edhe së ndalotë se kishtë kohën e orarë. Sa po vitën në shkollë, së në litët dhe ndizë një mësokë, dhe ndizë dhe vetë. Futëshim në orën të të mësin, dhe thotë dashnarë më mali, thotë, i thuj thotë vinë mësusi të. Vjenë një shatari, thotë, të kërkonë për ka një instruktor ka të partijisë. I thuj e ti, thotë, se partijnë ka pëtu, thotë, klasë, ka fillu mësimi, thotë. Vjenë vetaj, i bitë derës, shokë, thotë, kur morë mësimin, atërë do të bëjtë mësetoj bashkë, dhe nuk do të nga orë mësimit. Kam qenë klasë 4 dhe nuk e harruj. Dhe që bo, për muve, si ishë në zonë që ti, u bo me to të punë që edhe unë të ndjej vetë, që po të futëm klasë, të mos dalë. A i kishtë një zonë shumë të ndër. Ne ishë vidon një aktivitetet me shkollën e Kërçupit, ishë një shkollë për te Tiranë, nga Tirana, kryeziu nga Tiranë. Atje, bëshim aktivitetet me shkollën, ne ishëm 11 mësus, ata ishë një 15, 16. Futëshim me më klasë dhe punë e parë, i tha, i drejtori, unë i tha, ati drejtori të përqurës, i tha, i thuj, i thot, të kënoj një lajë. Fëzim, u futëm klasë, dhe organizoshim që dhe pinim një qka qëmë, futëshim klasë gjithë, edhe 3-4 lajë, fillimisht, ishte koha të rëjë që nuk lejoshim, por ne futëshim klasë gjithë, në fillim e në mërëve me të zonin e ullët, të parë. Të dytë e mësaj po të fillote, e ngritë të zonin dhe spaj, nuk e kontrolote vetë e mund. Edhe të gjithë ato rrini në kështu, manitur. Edhe nuk ishte mend njëri që të shikote se dëshkote me horë, apo në
ndjoshin, kishin qenë, ndjoshin mësusa më. Por dole mësus, më thot, dhe dhe njëherë i kam thonë mësus, ku të bëjmë mësus. Dhe gjithë herë të tjera, i thoja babë. Dhe nga unë të sajnë gjithë kolektiv i thirin babë, se kështë do të hajtë ka babë. Dhe qënë thë, e po mësus, shkumë se ta mësa hiqë në dorë. Një veti që a i sa hojë një herë në orë dhe mësimit, nuk e hitë e shkumësim të dorë. Shkumësim të mësë hitë në dorë. Në sytë në zanësve të, mos ha asë i herë, atë të nëbisa si jo. Dhe kishe veti që sa në sytë në zanësve të kurë. U fudën mësim të tëte, mos prëna njëri tjetë të fudën, dhe tjetë kushtë të dojë. Për mua i do mbetet njëri ju mëjtë shmuar. A i nuk përreton të shkruaj një libër, a i këtu në Kavaj meriton një monument që kushdo, jo vetëm ato që se kanë një odrë, po, dhe ato që do të shikonin, do të thonin cilin është këtë njëri. Do të falenderoja shumë dhe mësus Rifatin, këtu kam në mësusin tjetër, që shkruajti për atë njëri, që mos kujtë harrohet, jo vetëm nga ne, që ishin nxënësit e ti, por nga gjithë dashamirësit dhe ato që kanë një. Poeti në Zmirrodi. Pare e hetu të shëmë fjarë miklyshe, ndjehe mirë, atmosferë dhe bëtëm letare kryushe, për edhe shpjëtërore, aqë më të për familjare të Shamiut, në bashkë në zanset e këti, atëherë ishë ndoleshinë së sotjenë, në moshën e tretë, bukuria në moshës e tretë. Po ndonë në një kosisë dy, njërës shumë të nderuar të kësaj fitë të këti fisi, Suleman Malishati, Macia Zizi, Forbol dhe Shqitarë, Gjub Malishati, pikërish personalitet të Shamiut, pra unë dihe mirë, shumë mirë. Në të përtit, unë si kryuës, do të pjasë për vepën letrare, për strukturën e një libri, aqë më tjepër që ta një personashe që është libër monografik, por, ose kam lexuar librin, dje bërë takimin me Rifatin, edhe ma fati kërisht, edhe unë edhe me ndjeshmëri. Aqë më tjepër së sa një diskutim kërivës, është të kërivën pikërisht të përshpirëshmen, për një figurë, do të shuaj e së një unë e më dakot, një figurë në loj në vetë emblematike. Unë kam pas njohje shumë të pakët, komunikim, akum a më të bërë të pakët, me gjithë të Sami Mërliqati ishe një figurë e njohu. Një figurë e njohu, jo vetëm në qenësin e ti si mësuesh, në linjët e largë, ta që nuk preferuaj asë një herë të vëtë një kërpis të aprohaj si shumë të tjerë, pikë ishte vitën në qytet në ndëloj komoditeti, ndjehe mirë atje. Pse ndjehe mirë atje, janë ishë në zamë si e tha. Qëfar do të themo? Unë falenderoj Rifatin në mënyrë që më në fund e vazhdanë bërtimet e të shkuar të bërtimet e ti me libe monografik, i fundi të shkja për Sami Mërliqatin, të figur që sashje është në ndjesëmëri dhe në komunikim me se cilin nga ne, diko më shumë, diko më pak, të avijoj pikërish këte sepse ashtë kush nuk ka të ditë e pare gjikoj, sepse do të shkuar vetëm për herojt, do të shkuar vetëm për dufetare, do të shkuar vetëm për figura, për figurat me sensibilitet politik, apo social, në shkërë të përfigurë të sjeshtë, të cilë e kanë vjellër me dhe vetën mirë, bukur, në mënyrë njërzore dhe shpjetërore dhe janë futen në farë mënyrë, janë futen në kujtesën e individive. Rifatin e këtë ditë më në falenderoj dhe të vijoj pikërish të botimet e tyre libre monografike për personat dhe personalitetet që janë, nuk janë në miniatur të qytetit tonë. Në rankë në shirë dhe me këju një intimitet dy miqë të ardhur, bashkëmëzënëse të ti,
nga nga prunki pikërisht atë një shmëri për shkollë në qyre të meshme, ku ishi një shkollë e lavdishme dhe elitare në kohë, sepse ka pasur për pedagog Kapi Zhelikorshëm, kanë firë me shusë e Vigji Boharan, edhe në kafa që ka qenë me emë, ka qenë Ilshyti. Ishi një shkollë më të vërtit dhe ishi kënarë kushe marro të këte shkollë të meshme me dërshenit Tiranës. Duket edhe pikërisht edhe në fjallën që thamë dy bashkëndronësit e ti, me sensibilitetin në prunë, në shodër shumë afer, kohën e tyre, adolescensën e tyre, edhe bukurin angazhimin qërë që o formuan, që e viju në jetë formimin nga 4 vite apo 7 vite të asaj shkolle, edhe u bëm vjo shmëri, edhe u bëm lejtmotivet e të jetës e tyre. Nuk është pak. Për të më së borin më zhiqëm, sepse nuk ishe ndër me të frisi për kondicione, për ishe atmosferës, me bëndë të në pak fjarë, i oroj familjeve, familjarëve të shamiu, të gëzohën e jetë, të kemë gëzime, të vijojnë se cilin e linje të vetë të pikërisht në anën morale dhe të gjitha tjerë që përbën anën njërzore, baban në tyre, ashtu si ndihem edhe ne, edhe unë ndihem pikërisht mirë që jam një bashkëtarë ti. I falem në vitë. Përëndere, profesore Pate, u folë shumë original. Po të kujtohet njëri mas 28 vjetës, mas të tekës ti, për to që tja ka gjallë. Një është gjallë dhe është gjallë dhe është vepra ti, që të është vjetarë dhe ti. Me të vjerën sa mija, unë s'kam shumë kujtime. Sepsa së kohën sa u hapë dhe rëzatoj djelë islamet. Por aje që më pashë shenjë të gaje, ishte aje Kurani që lezonte që nëse në asë kohën këtë dje që ishte që në zonë. Kushe gjojë për herë parë, e të shërojë atë që aje lezonte, por rrujë në bëkimin asë kohë e gjënëze në ti. Këta e lidhë me një gjënëze pikërisht 1400 vjetë për parë. Nuk gjithë gjemë edhe pak me karakterë, pëthronë, frumus fëtarë, kaloj një person në kone të ashme zotet, 1400 vjetë për parë, dhe njerëzit e ndërrum shumë. Jesh masë. Dhe erdhën dhe i thanë mësusit vetë, që pëti që filane, dhe pëtuj se të gjithë mendet e njerëzve, që e panë, respektuun, polën pjatë mira, edhe e mësusit njerëzimit edhe dhe thanë, nëse ke ju, thë, ka të dhe bindjet me zotit, të nështë i lartë dhe i mirë. E lidhë këte me faktën që emri Sami në arabishtë në bukurën dhe thotë njëri për të stani. Që për të njohë si kësa gjuhë në bukurën. Dhe një bit një gëzim tjetër që ndodhë me fetarët, është fakti fetarë dhe mësus. Fetarë dhe mësus. Jetë ati fetare që e lërmish me shumë pak, sepse në shkurt të 91 që të ndërëgjit. Por aji që le të temi bënë sot këntarën për kënarëtitetin, ne këtarët, për dhe të për familjarët, për baba në vetë, ndaj dhe i kalon një bend veçanë të të ke kulti, që sot e që gjurë ka zotë, në nësë pakë zotë, ka një për dhe mesët dhe duke pësërën të blandin. Qofti që nëndë dhe u të bofshë për të mirë, në shana. Dhe në tjetë mund tjetë të shqirë të klasë, po ne jemi mirë të brëndë. Po për jashtë besoj ka shukët e 20-a. Edhe kemi dhe të moshuar, do për në dhullë time. Gjithë dhe kjo nuk do të thotë që në njënë në qësa ka diçka për thë. Të... Nëse nuk kemi, edhe më përëndërë edhe një edhe në familje, që familja ka shkru një koktejt vështë, për të gjithë ju që kemi ardhë, në në pjesë të e fitë. Atëherë, në përëndërë një dhe herë, në të kohë, jo për të përshashme, por njerëzit e mirë gjithë mund, dhe rohë. Ku pashëm të akime të gjithë mund. Qështë të përë? Thank you.
Thank you.